عمران بن حسين رضي الله عنه: خير الناس قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. محمد صلى الله عليه وسلم نكت حديث ورتيت ثوت نيرزت متمير يان برزي باستاي اتا چه وين باستورة ده باستاي اتا چه وين باستورة. Tre brezat më të mirë të ummetit janë atëherë sahabët, që janë brezi i parë dhe më i miri, tabiinët, të cilët kanë shikuar apo takuar shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe brezi i tabiu tabiinëve, që është brezi i tretë. Ne sot do të flasim për këtë brezin e dytë, sepse këta kanë takuar shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kanë bashkëbiseduar me ta dhe janë edukuar në duart e shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që ata e para njerë me dëshmin e profetit janë më të mirë se brezat e mpasshëm. E dyta, edhe logjike, përderisa ata kanë qëndruar me shokët e profetit, kanë bashkëbiseduar me ta, e kanë marrë fen prej tyre, janë edukuar mësusët e mirë, nxjerrët e nxënës të mirë. Dhe mësusët më të mirë kanë qenë shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që edhe nxënësit e tyre tabiinët janë më të mirë se sa brezat e mpasshëm. Prandaj në qoftë se nuk e gjejmë komentin e Kuranit në Kuran, sa ajetët e Kuranit shpjegojnë njëra tjetrën, po ka ajete që nuk a gjejmë shpjegimin në Kuran. As në hadithet e profetit, as në thënjet dhe qëndrimet e dëshmit të shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ne u referohemi për shpjegim tefsirit të tabiinëve, tefsirit që kanë bërë të tabiinët. Se ata janë brezi më i mirë, ata janë pjesë më i mirë mas sahabeve, ata janë pjesë selefit të këtij ummeti, pjesë selefit të mirë. Dhe feja është ashtu siç e kanë kuptuar ata. Në qoftë se komentet e atyre që kanë ardhur më pas bien ndesh me komentin që kanë dhënë sahabët apo komentin që kanë dhënë tabiinët, duhet flasë, duhet hidhet poshtë, nuk është i saktë. Madje konsiderohet keq shpjegim dhe keq interpretim i ajeteve të Kuranit. Në qoftë se vjen dikush, për shembull, prej brezave të mëpasshëm dhe bën një shpjegim ajetit që bie ndesh me shpjegimin që kanë dhënë sahabët, asnjë sahab, shpjegimin që kanë dhënë tabiinët, asnjë tabiin nuk e ka shpjeguar ashtu. Ai shpjegim është keq interpretim. Është devijim në ajetet e Allahut subhanahu wa taala. Për shembull, sektet, tarikatet, ehlul kelam, grupet e humbura i shpjegojnë mjaft ajetet e Kuranit me kuptime ose shpjegime të cilët bie ndesh me shpjegimin që i kanë dhënë sahabët dhe tabiinët. Këto shpjegime janë devijim. Dhe për të mbrojtur nga sektet e humbura, nga shpjegimet e tyre, se si kanë lindur sektet e humbura, me shpjegimet e këqija. Edhe ata thonë bazohemi në Kur'an, edhe ata thonë bazohemi në hadith. Por ata i ke shpjegojnë ajetet dhe hadithet. Neve, për të mbrojtur prej tyre, dhe për të kuptuar devijimet e tyre, duhet marrim për bazë shpjegimin e sahabëve dhe tabiinëve. Një shpjegim që bie ndesh me shpjegimin e tyre është i papranueshëm, është devijim. Se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë brezi më i mirë brezi sahabëve, pastaj ka thënë bie brezi i tabiinëve. Në një hadith tjetër, kur profeti ka treguar se ummeti do përçarret në 73 grupe, ummeti jonë pra, kur e pyetën se cili është grupi i shpëtuar, që do shpëtojë nga zjarri i xhehenemit, ka thënë hiya ma ana alayhi wa ashabi, ka thënë është grupi që e kupton Kur'anin si unë edhe shokët e mi. Në fund të periudhës së sahabeve dolën disa sekte, dolën Khawarijët, dolën Kaderit. Asnjëri nga sahabët nuk ka qenë Khawarij ose Kaderi. Që shpjegimet e tyre janë devijim. Më pas pastaj dolën, do të thonë në të njëjtën kohë dolën Murjiat,
Pastaj dolën dhe xhehmijet, dolën mohuesit e cilësive të Allahut, dolën pastaj tarikatet e sufizmit, nga fundi i periudhës sahabeve gjithashtu dolën edhe rafidhit dhe vazhdojnë edhe sot e kësaj dite sektet e shumta të rafidhive, e të shiitve. Këto janë devijime, ke shpjegime të cilat bie ndesh me kuptimin dhe shpjegimin që kanë dhënë sahabët shokët e profetit dhe tabiinët. Për t'ju kthyer edhe një herë tefsirit të tabiinëve, se po flasim për tefsirin. Dhe mënyrën se si bëhet shpjegimi i Kur'anit, nëse nuk e gjejmë tefsirin në Kur'an. Tefsirin e një ajeti nuk e gjejmë në Kur'an, se ajeti i Kur'anit shpjegojmë njëra tjetrën. Nuk e gjejmë në hadithet e sakta të profetit, se profeti shpjegon Kur'anin. Nuk e gjejmë në thënjet e sahabeve. Atëherë do të referohemi thënjeve të tabiinëve. Si Mujahid ibn Jabr, Ata ibn Abi Rabah, Ikrima, Hasan al-Basri, Jabir ibn Zaid, Qatada, Sa'id ibn al-Musayyab, Ad-Dhahhak ibn Muzahim, et tjerë. Disa për këtyre kanë qenë mëzënë sot Abdullah ibn Abbasit, si Mujahid. Mujahid ibn Jabr ka qenë një nga nxënësit e Abdullah ibn Abbasit. Dhe tre herë ka nxjerrë mushafin nga fillimi deri në fund, nga surja Fatiha deri ke surja Nas, dhe në çdo ajet ka pyet Abdullah ibn Abbasin. Ka thënë, "Ja kam paraqit Kur'anin nga surja Fatiha, nga fillimi e deri në fund, tri herë Abdullah ibn Abbasit, duke u ndalur në çdo ajet dhe duke e pyetur për kuptimin e tij." Ibn Abi Mulejke thot, e kam pa Mujahidin. Ibn Abi Mulejke është një tabiin tjetër. Thot e kam pa Mujahidin të pyste Abdullah ibn Abbasin për tefsirin ajeteve të Kur'anit. Dhe kishe me vete disa plaka. Sa? Fletë me fjalë në cilat shkruan të tefsirin. Shkruan të shpjegimit që bënd Abdullah ibn Abbas. Deri sa e mbaroj gjithë tefsirin. Kështu e mbaroj të gjithë tefsirin. Kështu që tefsiri që kanë bërë tabiinët në raport me shpjegimin që bëjnë brezat e mpasshëm ka një vlerë të veçantë, ka një pozitë të veçantë dhe ka përparësi ndaj tyre. Erus Allahun, na e bëj të dobishme këto që e gjuam, elhamdulillahi rabbil alamin.